A ju obligon ju një ligj i gjykatës kushtetuese mos gaboj janarit 2500 merrni para pëlqimin e parlamentit për antarët e gjykatës lartë dhe kushtetuese? Absolutisht jo. Është neni 136 që flet në mënyrë shumë të qartë, po, për ekskluzivitetin e dërgimit të parlament të dekreteve. Se duhet të respektohet në mënyrë absolute procedura konstitucionale që dekreti presidentit shkon o fiton ose rrëzohet në parlament, po kurseci, po, kurseci nuk mund të qëndroj pezull, sepse krijohet një precedent që është pa diskutim antikushtetues. Kjo deklaratë e presidentit të Republikës bërë në emisionin Opinion në televizionin Klan, ku lihet të kuptohet se parlamenti po vonon qëllimisht shqyrtimin e dekreteve të tij për emërimin e 5 anëtarëve të gjykatës së lartë, është hedhur poshtë nga vetë zonja Topalli. Pas kundër përgjigjeve të njëpasnjëshme bërë nga zëdhënësia e saj, Topalli ka vendosur sot të shpjegoj vetë për para gazetarve kompetencat institucionale të presidentit dhe parlamentit, kompetenca që si pasaj burojnë nga një vendimi gjykatës kushtetuese. Kjo gjykatë kushtetuese në thelbin e vetë i jep mëritën e emrimit kuvendit, por të njëjtën kohë thot që institucioni presidencës dhe institucioni i kuvendit duhet të bashkërëndojnë punën për të gjithë konsensus. Dhe unë, si përfaqësuese e kuvendit, jam tërsisht e gatshme, tërsisht e hapur në zbatim të këtij vendimi të gjykatës kushtetuese, po edhe për faktin se jam besimtare e dialogut, e koordinimit, e bashkërendimit të punës midis institucioneve, por të gjetur konsensusin në këtë proces.